Sokol, mendon se ka pasur tendencë për abuzim nga hartuesit e ligjit formulimi apo ka një mos koordinim të vazhdueshëm mes policisë, gjykatave dhe prokurorive në kohë për të qenë aktiv në, për të ndjek në ritëm proceset unë mendoj, dhe mendoj që ata që në momentin që e kanë krijuar e kanë ditur që është antikushtetuese. Mendoj që gjitha është një histori politike sepse po ta donin, këtë përgjim, ashtu siç tha edhe avokatja e popullit, do të kishim përcaktuar qartë se cilët akuzuar do të mundet polici dhe unë nuk do të isha kundra, do të isha promotor që të kalonte ky ligj, nëse ti do të ishe i akuzuar për trafik droge, për krime seksuale, për krime që ne i kemi më të rëndat, pengmarje, ato që kalojnë mbi 15 vjet burg. Pra, nëse do të ishin kategorizuar në një pik. Pra, nuk mundet ti që një hajdut ta vësh në përgjim. Nuk mundet që një njeri për ku e di un për një krim tjetër dhe më shkon në mendje që do të ishte shpërdorimi detyrës dhe do t'i vinin përgjysa të gjithë administratës nëse po, domethënë. Nuk kanë dashur. Por un mendoj që është një lloj më e stërhol. Ata nuk kanë dashur ta rregullojnë këtë nen, sepse mund ta rregullonin. Kjo është një pikë që e kapi presidenti përpara pak kohësh. Ai i detyroi edhe të kërkonte një për ta riformuluar, ata nuk e riformuluan. Çështja shkoi në gjykatë kushtetuese, pra kemi disa vendime të gjykatës kushtetuese të cilat i shkojnë përkundër qeverisë në këto momente dhe në momentin që do t'i duhet, ajo për çështjen e presidentit Meta, atje do të fitoj parlamenti pse ke këtë bindje? Dhe e kam bindje sepse e di fare mirë mënyrën se si po rrjedhin gjërat. 3-1 se nuk mund dalin 4-0 në një histori ku çdo njeri prej tyre ka zgjedh një antar të gjykatës kushtetuese. Nuk mund të çlirohemi. Nuk mund të çlirohemi ne nga kjo histori. Pra, opozita do fitoj 4 çështje të saj dhe qeveria do fitoj një prej çështjeve atë që do. Të tjerat pastaj do t'i fitoj opozita, përfshirë edhe qytetarët në fakt preken, ata mund të përgjojnë këtë doj, sepse ne kemi shërbimin informativ, i cili po varet nga qeveria, i cili ka të drejtën e përgjimit edhe nuk i jep llogari kurkujt. Pa, në një logjik, cili është roli një shërbimi informativ në Shqipëri? Asgjë, përveç se i shkon për shtat disa agjensive sekrete të huaja, operon në bazë të detyrave të tyre dhe nga ana tjetër ajo që quhet vërtet siguri kombëtare është energjia elektrike, janë financat në të cilat ne i kemi të pacënueshme dhe mbi gjitha në një rast të vetëm kur është cënuar siguria kombëtare, pra vidhen paratë e bankave edhe atë histori ky shtet nisim prapë te numri i madh i të arrestuarve, ja kemi arrestimin çështjen e Rinasit në fund. Kemi shumë të arrestuar, njëri vdiq në burg nga sëmundja, 5 vran njëri tjetrin se lekët nuk dieshin, 2 u arrestuan, 5 janë në kërkim, 7 të tjerë janë vrarë, asnjëri si diku janë lekët, mendohet domethënë një histori me kaq shumë njerëz sa askush dhe ata që i vollën nuk e dinku janë lekët. E kupton? Domethënë ja, këto janë histori tipike shqiptare.